Miqtë e mi, ja ku jemi në vilën 24, tashmë jam rehatuar në këndin e të ftuarit për të mbipritur një mikeshën ton që çdo javë na shoqëron me këshillat e saj. Bëhet fjala për dietologen ton Rolinën që edhe sot është prezente në vilën ton. Përshëndetje Rolina. Faleminderit që erdhe edhe sot këtu. Sot në fakt është një temë shumë interesante ajo që do të trajtojmë. Them interesante jo përgjithshëm, po është vërtet e tillë, pasi do të përqendrohemi tek një grup, le të themi specifikuar. Sot do të flasim për burrat, për meshkuj. Kështu që vëmendjen, po dhe gratë, sepse ato kujdesin më shumë gratë po bëjnë, kështu që shpeshherë janë firmat ato që për kujdesen për meshkujt, por në kësaj radhe I drejtohemi pikërisht shëndetit të meshkujve për të patur më shumë kujdes në disa lloj sëmundjesh që shpeshherë lidhen më me një rrezik më të lartë tek meshkujt, kanë predispozitë më shumë sigurisht gjinia maskullore, po. Sigurisht. Dhe shpeshherë janë meshkujt ata që janë shumë të stresuar dhe drejtohen nga një pjesë tjetër të jetës më shumë duke lënë më njëan shëndetin e tyre. Ndjekim një insert të shkurtër Rolina dhe më pas do të hym në thelbin e temës që filluam të diskutojmë. Meshkujt të cilët janë të ekspozuar ndaj stresit dhe nuk tregojnë kujdes ndaj ushqyerjes, preken më shumë nga sëmundje të ndryshme si që janë diabeti, sëmundjet e zemrës, prostata e të tjerë. Studiues të ndryshëm pohojnë se mund të parandalohen faktorët të cilët rrezikojnë shëndetin e meshkujve. Përsa I takon sëmundjeve të zemrës, ky është një nga shqetësimet më të mëdha. Simptomat nuk janë të njëllojta në të dy sekset. Për meshkujt, simptomat janë probleme të frymëmarrjes, djersitje, dhimbje të rënda në gjoks, përshtirosje, si dhe dhimbje në një ose të dy duart. Djersitja nga problemet në zemër janë tipike tek meshkujt, ndërsa tek femrat vjen re simptoma të tilla si dhimbje pas shpine dhe lodhja. Faktorë të tillë siç janë duhan pirja, ushqimi jo I shëndetshëm, mos kontrollimi jo I shpesh tek mjeku për sëmundjet kronike, mos ruajtja e peshës standarde dhe kilet e tepërta, rrisin në rrezikun e sëmundjes së zemrës. Stresi gjithashtu është një tjetër element. Janë këto faktorë negativ që rrisin në rrezikun tek meshkujt që preken më së shumti nga sëmundjet. Por jo vetëm. Aksidentet si rezultati pakujdesive sjellin tek meshkujt rrezikun e pashmangshëm. Meshkujt preken më shpesh nga diabeti, ulçera në stomak, kanceri në mushkëri apo sëmundje të enëve të gjakut. Meshkujt janë gjithashtu më shpesh të varur pas alkoolit apo drogës. Kur meshkujt sëmuren, nuk merakosen shumë. Injorojnë shenjat paralajmëruese të sëmundjes, tek miku nuk kanë dëshirë të shkojnë dhe e bëjnë këtë gjë vetëm në rastin kur sëmundja është bërë serioze. Arsyeja përse mashkulli nuk ka qejf të tregoj shqetësimet e tij është se do të shfaqej si I varur dhe I dobët në sytë e botës. Shqetësimet e meshkujve nga sëmundje të ndryshme nuk përfundojnë këtu. Ajo çka mund të përbëjë një kapitull më vete është edhe impotenca, por për këtë do të flasim në një tjetër material. Tani ne jemi këtu për të larguar paragjykimet, keq interpretimet e të tjera e të tjera, apo jo. Ka një pjesë njerëz që ndoshta vërtet mund të përkasin e njerëzit që neglizhojnë sëmundjen, ka dhe një pjesë të njerëzve që ndoshta merrekosen edhe më shumë. Më tepër se ç'duhet. Kështu që mirë është që mos neglizhojmë disa simptoma që mund të kemi, qoftë sidomos të sëmundjet që lidhen me problemet kardiovaskulare. Po, sepse këto janë kronike. Përveç kronike mund të kemi edhe disa infarkte që mund të ndodhin aty ku ne se presim dhe mund të na kushtojë dhe jetën, sigurisht. Gjithsesi unë do të fokusohesh pak a shumë në përbërjen e trupit të çdo mashkulli me diferencën e një femre. Në një përqindje shumë më të vogël për sa I përket me krahasi femrën në masë njamore. Sigurisht, diferenca tjetër është këtu eliminohen meshkujt që kanë barkë, sa ata e kanë të zëpruar në masën dhe janë morë. Për sa I përket normave, po, flas normale, sigurisht. Dhe të thoja dhe për pjesën e ata personave që kanë një perimetër të pjesa e barkut të shumë më të madhe. Të nuk nga të nga pak. Sigurisht. Është një gjë e vërtetë në fakt. Meshkujt kanë një tendencë që vënë shumë pesh për sa I përket të pjesa abdominale, për të pjesa e barkut, dhe mund të them kanë atë formën e trupit që themi formë molle, po. Që do të thotë kanë shumë më shumë perimetër te pjesa e barkës se te pjesa e vitheve. Po. Gjë që e bën edhe më serioze pjesën e ngana shëndetësore për ata. Po për sa I përket pjesës që një mashkull vërtet konsumon më shumë kalori se një femër është për hir të peshës që shpesh dhe gjatësisë që kanë për masën trupore më të madhe, por edhe të metabolizmit më të madh që kanë se një femër. Dhe kjo vjen për hir të
muskujve që përmbajnë. Pasi muskulatura e tyre është shumë më e madhe dhe kanë një metabolizëm shumë më të madh. Po. Dhe shpesh ndoshta jemi mësuar edhe në nëna tona ose fermat janë mësuar që meshkujt duhet hani sasi shumë më të madhe, por shpesh e teprojmë aty ose neglizhojmë atë pak barkun që mund të kemi, që është një gjë që duhet parandaluar edhe në mosha më të hershme, sepse nëse më përpara kishim një mashkull që është me bark në një moshë 40-50 vjeçare, tashmë mund ta shikojmë në një edhe në moshë më të reja, po. Shumë më të reja që mund të jetë 30 vjeçar, pasi ka ndryshuar stili jetesës në përgjithësi dhe kryesisht edhe meshkujt, të cilët ndoshta më përpara kishin një aktivitet shumë më të lartë dhe ato ushqim që konsumonin arrinin dhe e diqnin gjatë aktiviteteve fizike që kishin gjatë ditës. Por tashmë mund të kenë lodhin ose stresin që përmend ke inserti që vërtet krijon një stres dhe shtim peshe sepse fillon han ushqim shumë më shumë dhe pa vetdije, po, por nuk kanë aktivitet fizik. Dhe kjo është si arsye që të shtojnë në peshë që në moshë më të hershme. Depozitohen ato të shkreta gjëra. Vjen në një moshë të cilën nuk shkojnë ndërmund të mendojnë se ne mund të kemi probleme shëndetësore, qoftë me një hipertension, qoftë me një hiperlipidemi ndyna të larta ose kemi ndyna të larta dhe e dim që i kemi dhe i neglizhojmë ato, ose unë kam dëgjuar shumë herë nga klientët e mi që nuk shkojnë të bëj analizat sepse e di që do dalin të larta dhe kam frikë. Më mirë mos ta di se çka. Kjo është shpreha klasike që dëgjoj. Kjo është një gjë që cilën nuk duhet neglizhuar, është një gjë që mund të kurohet shumë më kollaj me gjëra të thjeshta duke ndryshuar mënyrën e jetesës, pa rritur te mjeku për të marrë një recetë dhe të marrim medikamente për një kohë shumë të gjatë. Po, që do të mbajnë të varur pastaj sigurisht ato mjekime. Cilat janë pikat më të dobta të organizmit mashkullor ku mund të goditet më së shumti? Problemet kardiovaskulare janë ato që hasen më shpejt tek meshkujt dhe siç thash më parë, nëse më përpara haseshin në një moshë mbi 45 vjeçare, 50 vjeçare, tashmë mund të shikojmë që në moshë mbi 30 vjeçare që është një moshë shumë e hershme. Po. Me krahasi femrat, të cilat femrat janë të privilegjuara nga një pjesë përsa i përket gjatë periudhës që janë me cikël. Pasi pas menopauzës dhe femrat janë po njësoj të riskuara si meshkujt, madje mund të them edhe më shumë pas menstruacioneve. Kjo është diferenca përsa i përket sëmundjeve kardiovaskulare. Dhe një nga problemet të cilat bën diferencë me femrat, që mund të themi përsa i përket kronikave, qoftë është sëmundja e prostatës, qoftë zmadhimi i prostatës ose qoftë një tumor të prostatës, të cilat dhe ato janë lidhur shumë herë me ushqimet, janë bërë shumë studime dhe tregon që mënyra e ushqyerit ndikon drejt për drejt qoftë në parandalimin ose qoftë në ngadalësimin e ecurisë të sëmundjes të prostatës. Po. Ka shumë ushqime të cilat lidhen drejt për drejt, të cilat meshkujt të paktën që janë mbi 50-55 vjeçar që janë më të rrezikuar se meshkujt në moshë më të re, duhet të kenë kujdes dhe të fokusohen ndaj ato ushqimeve që do të përmendim edhe ne sot. Po, që do t'i ndihmojmë sigurisht. Po përsa i përket pjesës, përveç pjesës të ushqyerjes janë dhe disa zakone shumë të këqijel që lidhen drejt për drejt me shëndetin e këtë. Vese, do t'i quajmë vese, mund të themi. Veset duan pirja, alkooli që shpeshherë meshkujt kanë ose mund të them pak a shumë në popullsinë tonë konsumojnë më shumë alkool se femrat. Mos aktiviteti, duan pirja që përmendëm më parë, edhe jo rigjimi në ushqim. Po, pra mbrëmja orar pa orar, domethënë. Ose një vakt, shpeshherë ham vetëm një vakt ose dy vakte gjatë ditës, sa për tre vakte bash. Sa për tre vakte bash dhe lidhet me një kompleks sëmundjes që nëse kemi një profil të tillë një personi, kemi dhe probleme me stomakun tonë shpeshherë. Pasi nëse ne kemi një regjim jo të rregull dhe bëjmë një vakt në ditë duke lënë mëngjesin pa ngrënë, duke lënë oraret e ndërmjetshme drekës shpeshherë dhe ham shumë vonë pas ditës, sigurisht që kemi edhe një sforcim të sistemi jon gastrointestinal. Po. Ajo që duhet të fokusohet përveç veseve është edhe mënyra e ushqyerit. Shpeshherë meshkujt që janë mbi peshë, që janë obese, kanë dhe një regjim të cilin përmendëm dhe më parë. Po. Të gjitha këto vese pak a shumë shpeshherë përshtaten, ndoshta mungon një nga këto, por shpeshherë janë në këtë profil. Kështu që duhet të kujdesemi në radhë të parë për të rënë në peshë gradualisht. Që do të thotë nuk fillojmë një dietë drastike sepse kemi dëgjuar që me këtë dietë duke përsëritur një muaj, dy muaj do mbas 20 kile. Shumë në rasteve këta persona i kanë më rimar përsëri këto kile sepse nuk kanë ndryshuar mënyrën e jetesës së tyre dhe pse kanë humbur ato 20 kile, po flasim për peshë shumë të lartë,
kanë filluar dhe kanë marrë përsëri sepse janë kthyer po të njëjtit regjim që kanë qenë më parë. Pra, regjim që niset pak a shumë duhet mbajtur, duhet jemi të sistemuar në vijushmëri. Por sepse problemi jon vërtet është pesha, por problemi kryesor sepse pesha është pasoja e mënyrës se si ne jetojmë. Kështu që duhet të korrigjojmë problemin. Problemin e përditshëm që shkakton këtë problem shëndetësor. Pra shkakun, jo pasojën. Sigurisht. Se pasoja është shëndeti në kilogram të tepërt. Shkaku është kjo është një jetesis që ai ka. Ndaj dhe fillojmë dhe korrigjojmë ditën tonë të përditshme, duke filluar, duke bërë nga një vakt, tre vakte kryesore, nuk po pres nga një person që ha një vakt në ditë se shpeshherë nuk e lejon edhe puna e tij për të konsumuar çdo 2 orë, 3 orë ushqim, por të bëj tre vaktet normale gjatë ditës, mëngjesin, drekën dhe darkën. Tre vaktet bazë. Tul konsumin e alkoolit, që është një gjë shumë e rëndësishme pasi dhe alkooli ka një përqindje shumë të lartë në kalori dhe neglizhohet kjo sigurisht nga shumë persona dhe konsumimi që bëhet ndoshta brenda një dite një sasie shumë të madhe. Rekomandoj që të konsumohet një ditë shpërndar gjatë javës. Vere mund të themi brenda çdo ditë, jo brenda një dite gjysmë litri ose 1 litër verë. Është një gjë që mbi ngarkojmë mëlçinë tonë dhe shpesh një nga organet të cilat janë më të prekshme këtë meshkujt që ka një profil, diamosin e mëlçis e ndjekim më shumë ke personat ke me shkujt të cilët dhe janë obezë edhe konsumojnë shumë e më shumë abuzojnë ke pjesa e alkoolit. Pjesa tjetër është kripa, që duhet të kemi shumë kujdes, pasi siç tham, problemet kardiovaskulare një nga ato është hipertensioni dhe kripa ndikohet drejt për drejt me hipertensionin. Dhe shpesh ushqimet që konsumojnë janë ushqime fast food, të cilat kanë një kalori shumë të lartë, janë të skuqura, i ndyr shumë të madhe. Pra, shumë kujdes ke mishi, kuq, i cili është me një përqindje shumë të lartë në yndyrë shtazore, ose mund të themi mishin e qingjit, mishin e gicit ose të viçit, të cilat janë të diamosura, përzgjedhim më shumë mishin i cili është më pak i diamosur, nuk po flasim që të ham vetëm mish pule, pra nuk dua të marrim as hanën e kundër. Po kemi edhe peshkun. Të fusim dhe peshkun, sigurisht peshku është një nga ushqimet të cilat mund të konsumohet dhe çdo ditë dhe nuk do kemi problem. Por të paktën 2-3 herë në javë do të ishte ideale për të konsumuar, pasi ne marrim proteinën që është shumë e nevojshme tek meshkujt për të marrë në dozë të përditshme, pasi siç tham ka një masë muskulare e cila është shumë e madhe se te femrat dhe duhet ruajtur. Proteina merret vetëm ndërmjet ushqimeve dhe nuk mund të arrit ta bëj vetë trupi on, pra nuk merr dot as yndyrën, as karbohidratin që ta kthejnë në proteinë. Burimi kryesor është ndërmjet ushqimit. Por duke mos abuzuar edhe në këtë pjesë, sigurisht na mjafton 100-150 gram. Mos teprojmë me sasinë, le të them. Arrin dhe marrim sasinë e dur në proteinë. Pjesa tjetër që duhet të kemi kujdes siç është kripa dhe ushqimet që përmbajnë krip në sasi shumë të lartë, që është bulmeti dhe turshit ose ushqimet të tjera të cilat janë shumë të përpunuara, biskotat të ndryshme, ose gatimet të ndryshme fast foodi që janë jashtë, të cilat kanë përqindje të lartë krip. Frutat perime dy të jenë përsëri të pranishme në menun e përditshme. 5 mini racione me perime dhe 2-3 fruta në ditë minimumi për të konsumuar dhe për të patur një përmirësim në shëndetin. Të gjitha këto që përmendëm janë më shumë të pjesa e problemeve kardiovaskulare. Dhe ushqimet që do doja të përmendja të cilat ndihmojnë është banania, siç kemi thënë shpeshherë që është një nga frutat të cilat ka një veti diuritik pasi përmban shumë kalium ose potasium ndryshe, është majdanozi, që është një nga erëzat të cilat është ne përdorim pothuajse në gatimet. Qoftë e gatuar, qoftë në sallatë freskët, ka një veti shumë të madhe përsa i përket përmbajtjes në vitamin C dhe ndihmon nga nga dalson, po themi, atë oksidimin e kolesterolit të keq dhe mbron arteret e brendshme, do të thonë muret e brendshme të arterëve tona. Është shumë i mirë përsëri për të konsumuar hudhra që ndikon në uljen e tensionit. Është peshku siç tham, qoftë salmoni, qoftë peshku që është me mjaft yndyrë ose sardelet. Kemë edhe salmonin këtu me foto që ta konkretizojmë. Ka vitaminë. Ka vitaminën, ka mjaft proteinë, ka dhe mjaft yndyrë, e cila është yndyra e mirë që na ndihmon në uljen e yndyrave në total, por edhe në mbrojtjen e artereve për sa i përket përmbajtjes në yndyrë, në yndyrën e keqe. Shikojmë dhe avokadon, e cila është një nga frutat të cilat ka një përqindje shumë të lartë në yndyrë, por ajo yndyra e mirë që ne kemi përmendur gjithmonë. Këto janë pak a shumë ushqimet që ndihmojnë që duhet të jenë të pranishme në një menu
të meshkujt duke konsumuar në sasi të madhe. Ja, dhe bananën e qëruar e shohim. Dhe pak çokoladë zezë. Çokolata e zezë, për sa I përket problemeve kardiovaskulare, ka vetim pasi përmban magnez dhe njëkohësisht përmban dhe flavonoide. Pra mund të themi flavonoide të cilat vijnë nga bima e çokoladës, e cila ka vetim shumë antioksiduese. Pra çokolata e zezë dhe jo çokolata me qumësht ose çokolata e bardhë. Me përbërës të tjera. Sigurisht, çokolata e bardhë nuk ka asnjë vlerë pak a shumë nga këto që ne përmendim për sa I përket çokoladës të zezë, derisa çokolata me qumësht I ka një përqindje shumë më të ulët. Pra kërkoni çokoladën që ka përqindje sa më të lartë kakaoje, sepse e shkruan çdo produkt e shkruan aq më lart, aq më cilësore. Për sa I përket prostatës, janë disa ushqime që lidhen drejt për drejt me mënyrën me parandalimin ose me ngadalësimin e sëmundjes të prostatës. Mbajtjes në kontroll, le të themi. Janë farat e kungullit që janë shumë të dobishme për sidomos për meshkujt dhe në moshën e madhe, të ata që kanë shtam një risk shumë të madh, pasi kanë një veti, parandalojnë, por njëkohësisht ndikojnë edhe në funksionimin e mirë të sistemit urinar. Të gjitha këto të dyja ndikojnë për hir të përbërjes që përmbajnë në një përqindje të lartë në yndyrën e mirë, një acid linoleik është që është 45%, njëkohësisht ka një vlerë shumë të lartë në zinc, që është shumë e dobishme dhe kjo, dhe në disa fitosterole. Fitosterole të cilat përsëri ndikojnë në nivelin e disa hormoneve që janë ato të cilat janë, mund të themi, përgjeset për zhvillimin e qelizave. Dhe shikojmë që lidhen drejt për drejt edhe me zhvillimin e qelizave kancerogjene, që është shumë e dobishme. Dhe në një gjë tjetër që duhet të patur kujdes është konsumimi I mishit të kuq ose mishit që është shumë I përpunuar, siç është mund të jetë bacon ose proshuta të ndryshme, të cilat ose këto tip konservash për shembull, mish në konservë sigurisht, për cilat ka një përqindje shumë të lartë në disa substanca nitratet, të cilat janë përgjese për zhvillimin e qelizave kancerogjene. Por njëkohësisht janë ato që stimulojnë dhe agresojnë një tumor. Gjithashtu, pra, sa më shumë fara kungulli ti konsumon. Tani ato farat e kungullit që duket sikur luajmë ndonjëherë kur I ham me lëkur pa lëkur si duan konsumuar. Mund të konsumojmë në të dyja rastet. Më përpara në fakt janë përdorur me lëkur të bluajtur edhe për personat që ndoshta urinonin gjatë gjumit për fëmijët, është përdorur edhe si medikament më parë kur nuk kemi patur ai shumë të zhvilluar. Kurse të rriturit, të rriturit mund të konsumojmë siç janë. Është mirë të konsumojnë pa krip. Po, në rast se kemi një moshë të madhe e cila ndikon edhe në hipertension, sasia e kripës që përmendën, dhe mos janë të nxira. Kur janë të nxira zakonisht kemi oksidimin e yndyrës të mirë që kanë. Pra themi që ulet cilësia e tyre. Pra është mirë të jenë të thata dhe pa krip, duke konsumuar ato. Ja, kemi farat e kungullit. Mjafton një grusht çdo ditë, do të ishte shumë e dobishme për shëndetin e tyre. Po domatja, se mbajmë mend këshillat që na ke thënë, domatja është e vlefshme. Domatja është e vlefshme, qoftë për prostatën, siç është përmendur shpeshherë për mbajtjen të lartë në likopen që përmban, qoftë edhe për problemet kardiovaskulare, pasi ka kalium dhe ndikon si antidiuretik. Prandaj domatet edhe farat e kungullit janë shumë të dobishme. Rolina, unë të falenderoj, na fluturuan minutat si pa e kuptuar, shumë falenderi, sepse besoj që grupi mashkullor të falenderon tashi, javën tjetër do shihemi përsëri këtu me një tjetër temë.